Nesër rundi i ri i bisedimeve Prishtinë-Beograd, Kosova nuk pret marrëveshjen nga ky takim. Një 50 vjeçar humb jetën duke peshkuar në lumin Sitnic në Mitrovicë. Sërish bombë në familjen Memović në veri të Mitrovicës. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Uji lubeten. X Energy Drink. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Felicaj në magistralen për Prishtinë. Autoritetet e Kosovës nuk presin që nesër në takim me autoritetet e Beogradit zyrtar në Bruxelles të arrijet marrëveshja për mekanizmin e komunave me shumicë serbe. Kjo shkaku i dallimeve të mëdha të dyja palëve rreth kompetencave që duhet të ketë ky mekanizëm. Në takimin paraprak delegacioni i Kosovës ka ofruar mundësinë që komunat serbe të organizohen në një asociacion që parashihet me ligj dhe me pakun e Atisarit dhe i cili nuk do të kishte rol as ekzekutiv dhe as ligjvënës. Pra nuk do të përbënte një nivel të tretë të pushtetit në Kosovë, shkruan sot Koha Ditore. Serbia ndërkaq ka kërkuar që mekanizmi që do të quaj bashkësi komunash do të duhej të kishte kompetenca të rëndësishme që paraprakisht të mundësonte veçqeverisjen e serbëve të Kosovës. Ky institucion i zgjedhur nga komunat do të kishte ingerenca në gjyqësi, në polici, në dogana, në arsimin sipror, në shëndetësinë sekondare dhe në disa fusha të tjera. Në Beograd mbahet takimi i mbyllur për media i kreu qytetëror për Kosovën dhe nuk do të ketë deklaratat pas tij njoftojnë mediat serbe. Ndërkohë gazeta Blic shkruan se kreu qytetëror po shqyrton në tre skenar mbi vazhdimin e dialogut me Kosovën dhe mundësinë e marrjes së datës nga Bashkimi Evropian. Një që deri në fund të insistohet në formimin e bashkësisë së komunave serbe me të gjitha përgjegjësitë, dy nëse kjo nuk ka sukses të niset me përmbushjen e kushteve të vëna nga BE-ja në dhjetor dhe tre që koalicioni qeverisës të konfirmoj se data e bisedimeve është çmim tepër i lartë nga ajo që i kërkohet Beogradit. Rundi i ardhshëm i bisedimeve mes kryeministrave Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić do të mbahet nesër. Ministri i punëve të jashtme të Rumanisë Titus Korlatean ka thënë se do të ishte gabim në qoftë se Rumania nuk i merr parasysh ndryshimet dhe përparimet lidhur me Kosovën dhe të vazhdojë të mbetet e ngulitur në vijën e parë, sikurse ushtari japonez në Oqeanin Paqësor pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Këtë deklaratë ai e ka bërë në një televizion rumun duke u përgjigjur në pyetjen nëse Rumania do t'i bashkohet trendit evropian sa i përket njojës pavarësisë të Kosovës. Në Kosovë ekziston një realitet politik të cilin duhet trajtuar në mënyrë inteligjente dhe të hapur, ka thënë ministri rumun Citon Beta. Një 50 vjeçar ka humbur jetën pas dite, teksa po peshkonte në lumin Sitnic në Mitrovicë. Burimet e Kosovapresit bëjnë të ditur se ngjarja ka ndodhur afër motelit MT Remont në Mitrovicë. Zëdhënësi i policisë në Mitrovicë Avni Zahiti ka thënë se dyshohet se viktima gjatë peshkimit ka kapur me grepin e shkopit për peshkim, një tel elektrik dhe si pasojë rrymës ka gjetur vdekjen.
Një bombë e pashpërthyer është gjetur sot rreth orës 15 në oborin e Ali Memovicit në veri të Mitrovicës, bëjnë të ditur burime të Kosova Presit. Sipas këtyre burimeve, në rrugën Anka Spajic, që ndodhet afër spitalit në veri të qytetit, ku edhe është gjetur bomba, jetojnë tri familje Memovic në tri shtëpi të ndara, ndërsa bomba është identifikuar nga vetë pronari i shtëpisë. Në të njëjtin vend, tre ditë më parë është sulmuar shtëpia në të cilin jeton punëtori i zyres administrative në veri të Mitrovicës, Tahir Memovic. Përfaqësues të lëvizjes së folë gjatë publikimit të raportit vjetor monitoruesi i korrupsionit 2012 për periudhën janar-dhjetor 2012, kanë thënë se qeveria Kosovës për gjatë vitit 2012 kanë gjerë vetëm 5 vendime në luftë kundër korrupsionit, ndërsa gjykatat e rregullta komunale të Kosovës kanë trashëguar nga vitet paraprake gjithsej 197 lëndë. Po këto gjykata gjatë vitit 2012 kanë pranuar në punë gjithsej 169 lëndë. Ndërkaq fol thot se sipas statistikave të prokurorisë të ndërlidhura me fushën antikorrupsion, rezulton që ato kanë trashëguar nga vitet e mëparshme gjithsej 802 lëndë. Gjatë po kësaj periudhe një vjeçare janë pranuar 376 lëndë të reja. Janë ngritur 140 propozim akuza dhe 132 akt akuza.